Përshëndetje nga dosti. Deshta me jau kallzu një ngjarje juve të YouTube-ës. Anë në Facebook e kanë marrë vesh krejt. E, ju shikues të YouTube-ës, nashta ju ndjekësit nuk e dini. Shka së më bava ki burë. Thash ta ndaj edhe me juve që ngjarje. E blej tani shtëpi këtu në Gjermani edhe janë së me renovu. Shpi të re. Po më shkruan të Zaki qeni, tha do më arë një 5-6 ditë me të nimu. Thash, hajde bre. Thash, ka pas ka gjejta i ti, besëm ka nimu kur qeni. E erdhë në Gjermani këto. Me hongë me pi qa dojke. Cilin dush kere vozit ke qeni. O shetitshmi, u knaqëm 2-3 ditë, ja nisi erë në Baustelle ato. Punoj ke si gjoja. Për haj shpia të Zaki, jem gëzu e sene, gjithë shka. Kur kështë të ndrejt dhe dritare që ato, e shoh që diçka nuk u bëj ke rahat tash mos jetë nxër me shku në WC burra shaki. Tha jo jo, që është po punoj, tha se po nart ka pak. Në me fllad është në Baustelle ato. Kur pe shoh shka s'ta merr menja heq burr, të Zak. Jemi rrit bashkë, po ka po men. Një hajmali e nxor pi xhepit tak. Fuk në birë të zidit. Unë kështë pa baj gare vallaj njera, se bona zonë, mi thonë merr keq. Hajt, hajt, mas një ore më shku, thash, hajt këtë këqyrit, për me shkalate, pa se më ka shku bre menja, që e bate zakja tohën kur. Pe këqyri hajmali. S'pi bëj zonë heq, ku shkaj me atë lavin tjetër me hongër bok pe qeli, bash hajmali shko. Po me të thonë drejtën, unë nuk ju kum tut fort hajmali, jo. Kur edhe alo nuk ju tut, na. E, mas disave, kur e postova në Facebook, e poshtë që është shumë serioze njerëz të ruju, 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 ruju. Se po kishin do që t'je më ka shtramu goja qenë. E kish pa videon të Zaki që e kum postu, i erdhë mërzi. E i kom marrë tani i kom këshyrë dhe kamerat të në shpi, se kam shpi në këtë kamera i se ka ditë. 3-4 ditë që, që këna bon, këtë e kom këthy. Kur pe shoh, me kish pas lidhë një dy dryna burë që na, që nuk i kom hup që e dryni burë. Këshyre çfarë dryni. Me ma pas prunë që të voglin, atë të kaj dirë, po që të madhin burë, këto 58 që të mja lidhe prish. Ku, ku. Edhe një shishu e kish marrë me veti, të mas tërpik shpijën. Këtë e kam kamerat e po merr keq me qi. Thas të Zak që është që është e au, ku, ku, ron, për është ta kur njët, nuk ta baja tohën. Kur i thash tash i kam xhirimet këtë kamerat, ja qeva me foto, a, mos më ka shkru, ma ka bo bllok. E tani unë budalla, që se kom tut kurse hire, ka për inatit të Zakit e kom qitë në video të hangër hajmalin. Hajvan bre. E marrë pe ha hajmalin. Fuke, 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 edhe kom harru qa kom bon, qa në bon, shë të refsha. Ju shku, kom ra, kom fjetë. Edhe me të vërteti po sha da unë rëtë këqia. Kur më qu mas një ore, më dul gjumi, të shoh më kish pas pin fyqia. Prek, si ku kur shkon të mjekë më nxjerr dhomën. A shka më kjo kë kam gojën bab që kam kish dol goja, së kërë për pajt. Kur më qu më këshyrë pasqyre, a që të u tuta që në zoti sret. Po tani ja nisi të nguru ke më shtiru ka fake, kur më shtiru, tani nuk u të të shumë, edhe me të drejtën që ke kom ka pak, ka herë një farë pumpihet pa ta paloj, veç goja më pa dalë që që kom. Po mu ka shliru që dash mirë, po jetë të marrë në veti, prej me, nuk kishin bashkë që ashtë loj, hajmalia që shi kum menuane. Që ta dryna i ku jam të i ru qenë, kur shkoj në Kosovë, m'ja kthy të Zakit. Që? Ose mi la mi thonë, s'ma bishe bile edhe qelqin qenë, t'ja këshan gjitë garazhës të kerrit. Këshyre burë çfarë dryni, që? Fasha zotin 58 që së në këput. Veç më pas ka dasht të Zaki shumë se dryt madhë më ka vënë. E, një sëngjer, atë kauqën e hupa qenë, se ma kish tërpik me ta ujë, tash me sështë se ujë i fleqt, i pe dini qëfare. E, ty na pes që tutna, veç që ma shra më i gojën qenë, ma qiti. Te veshi ka. Që është të pisha ujë. E shumë vetë ma kanë lypë videon, thojshin posto ato në kamera që e kom xhiru qa, me, qa ka bo ajo, po din. Po jo, se merr keq pi tezës, është hajt me skarit në për pak. Se me të drejtën tezaku pak e ka lypë, me qitë publikisht me ia marrë ftyrën se këta që ka po bojnë qësi sene, për i merë shumë u shumë. E meritojnë me qitë me kamerë që me jau gërdit mos me bo mo kurrë. Se që tash janë shumë u bo, po janë bo dy pare. Edhe këta po përfitojnë, këta që po marojnë hajmalia, po përfitojnë pare, po shkojnë njerëz po dhojnë pare, po edhe këta demek që po knojnë rukje, edhe këta tani po të marrin po të rrujnë pare, ja shka të dush le, a di, ku të, të cili hoxhë shkoj të shka dush le. Ka hoxhallarë të mirë, po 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 folim për do që po rrejnë, a din. E kështu që nuk ka nevojë hiç me shku te kërkush. Veç vetë në shohë laptopin, në shohë rukjet edhe që vetë më ka shtiru mu. Tani edhe e ki një, është një dovë Amina Rasulin shën, e në shën TikTok e gjona ato, dhe në sabanet kënën, mësë të të qenë për prezore të qetë shejtanin. Se ka dhe në shojnë muzikat, burë, meden gjithë natën, në ngohet meda, se në ngëm meden, në ngohet një dovë, mësë të që të afrohet shejtani. Po, mue, S'më ka shku menja, që më ban diçka se që kum tu të heq hajmalis me të drejtën. Jom ra pa avdes me flejt. Edhe ditë ke ka jom ra me flejt, se s'bash kurgjo s'kish mujt me m'bo hiq. E kështu që së ngoni muzikë, ngoni një rukje, falni namaz, veç falni namaz në rregull, jo veç kur t'jeni nxërë, Një bovë, dikur diçka që e qenë kusha. Se, që aja dova është me, që atë dovën Amina Rasul, shoj e ranë, që nuk ta qetë shejtanin për prezora, është me ta vizë guzën. Shumë me mirë është. Veç mos ja daj namazit hiq, ja ranë, së të mujsh, hec me avdes, më së të se sen nuk gjonë. Po une pak Lipa, lipa pak qanë se a hat hajmalia, ku më dil kë... ku më dil kë ka pas, e ka pas në për bërlloga, zoti e di kë ka qu, jo më infektu në i sene, zoti e din. Kështu që, si të falsh namaz, një, i ngëm që ato rukje, dy, me garancion e ki mësë të që mu bre vetë, të ngu rukjet, të falë namaz që më shtiru me goj me kejt, pa kurrfarë problemi hiq. Kështu që ju që tutni, edhe ju që keni probleme, dy sene bëni. Fali namaz, hecni me avdes, flani me avdes, ngoni rukje, unë ju garantoj. E, deshta me ju përshëndet edhe juve ndjekësit e YouTube-ës, tash ta ndaj këtë ngjarje me juve, ju përshëndet dosti, shka të ndodhë tash anë ju kallzoj gjithçka. Se ju kam dosta, ju du shumë, edhe ju kam erona. Goja më ka met edhe pak me mu drejtu, edhe është në veti, mirë është puna.